Një alarm fals i Renisit për lindjen e dhisë ka aktivizuar të gjithë banorët, e cilët kanë gëzuar duke vrapuar drejt vathës. Elsa Lila ishte ajo që tha se kjo nuk ishte e vërtetë, duke u dhënë më shumë detaje fermerëve të tjerë mbi procesin e lindjes. Por teksa ndodhe dhe Albano dhe Valeri në vathë, fermerët janë vënë në dilemë nëse dhia ishte gati për të lindur apo jo. Renisi vijon të këmbgul tek ideja e tij se këmba e keci doli, madje për ta përvetësuar më shumë mendimin e tij, ai tha se këmbën e kishte ngjyrë grinë të bardhë. Kjo ka futur në mendime dhe fermerët që ndodheshin aty, teksa Valeri mundohet t'i japë të drejtë Renisit. Nisja formatit të shumë pritur Ferma VIP, që bëri bashkë 16 konkurrent mjaft të njohur dhe më në zë të momentit u prit mjaft mirë nga publiku. Situatet e krijuara dhe lloji i formatit po pëlqejnë shumë nga publiku, arsa komentet ju adresuan edhe formatit të Big Brother VIP që më sa duket janë provokuar nga programi rival. Kjo pasi mbrëmjen e së shtunës, produksioni kishte përgatitur një surprizë për Rozën, një copësh fshati dhe natyra brenda shtëpisë. Me sa duket, Ferma VIP pas ka shërbyer si frymëzim dhe për Big Brother VIP, format që sipas audiencës këtë vit ka shfaqur agresivitet dhe dhunë në pjesën më të madhe.